Më erdhi pak më ngjyra kur ka dhe debat, mendoj, ose ka këndvështrime ndryshme, po debatin e kësha fjallën për konstruktive. Tani, gjithë se cilin të tërjes ka kredibilitetin e vetë. Dhe, a i zmadhojmë, apo i zvoglojmë fondacionet që kam lidhur ato fonde me që që kanë qindra miliona euro, po të themi diçka që, ose të takthejmë që edin Zoti Shpisë, që është kryeministri, atëhere, tecim në tjerët edhe të mbaj barën i Zoti Shpisë, e para. Unë jam personalisht po flasë për veden time që kam folur këto ditë edhe kam bisedu me mira shqiptarë, të cilët kam folë me mu, nuk kam folë me kryeministrin as me ju. Dhe kam marrë këtu dhe dëgjova dhe më ngrohi ajo që tha kryeministri, jo ajo që thatë ju, që edhe këto qindra miliona euro kanë dëshirë shqiptarët na shohin dhe neve këtu, dhe neve ta dim se ku shkojnë dhe të themi shqiptarëve shkun këtu. Qofse ka marrë në të tërjes, pak të këshurin gjove kryeministrin, dhe kjo më pëlqeu. Qofse neve jemi vetëm për fondet tona, po i majmë vetë, po vazhdojmë, po i bëjmë ashtu si ke tezgat që kap një fute ke i shpi, kap i tjetër, dhe ajo nesër bjen nga tërmeti, unë mendoj që Shqipëria ka arkoa të krijojë ca standarde. Unë jam ka jo që tha kryeministri që neve jemi një gardian të moralit, sepse nuk jemi Zvicra, si jemi as Gjermania, as Amerika, që ka shumë institucione ekuilibruese që i mbajnë gjërat. Kështu që të lutem, do t'i mshoj asaj, nëse e kam dëgjuar mirë nga kryeministri, që edhe ato qindra miliona euro që janë, do të shikohen deri në detajin e fundit. Një, e dyta, për sa i përket shtëpive që thotë, është variant shumë i mirë, por ato që i kanë duhet hyrë në pjesën e bamirësisë të japin me kosto ashtu siç duhet. Unë ju falenderoj gjithëve dhe ato që dinë ekspertë që do të na thonë që kjo shtëpi mban dhe nuk rrëzohet nga tërmeti si i ka parametrat, por ai që do të na japi shtëpinë duhet të ulë çmimin, ose lloj tjetër po i shërbejmë atij. Lutem që këto gjëra duhet të jemi të qarta. Zoti Rama, po të themi diçka dhe e kam biseduar me Marinin përpara si të vinim këtu. O do të bëhet i gjë siç duhet, ose unë me Marinin në tavolinat e tjera nuk do të jemi këtu, dhe do të vazhdojmë me fondacionet tona. Ndoshta Zoti Rama si ke tezgat, po më mirë si ke tezgat dhe faqe bardhë ke shqiptarët, se sa të themi që fondacionet kanë dhënë pak si janë qindra miliona euro. Tani, në qoftë se ka ardita që neve, që nuk jemi pjesë e politikës, po jemi pjesë e një respekti popullor, bilës do të kërkoja, po e këshalon për takimin tjetër, unë mendoj që edhe shumë figura tjera, që janë figura që populli i donë dhe kanë treguar në jetën e tyre kredibilitet, besueshmëri, pse mos t'jenë. Dhe të jemi të qetë që të paktën ke kjo pjesë, mos të fillojmë se sa të marrë tërmeti, ne atë po presim të shajmi nga pak me njëri tjetrin, se nuk rrim dot. Kurse Shqipëria ka 1 milion e një halle, nuk është koha më u shajt, është koha që hajde të bëjmë diçka. Nga fillimi deri në fund na thoi një herë bravo shqiptarët. Unë ndjehem i nderuar, zoti kryeministri që jam këtu, po me kushtet që un kam dëshirë dhe me ato që i dëgjova prej teje. Qofse fondacionet janë vetëm për një pjesë të vogël dhe pastaj janë 100 milionë euro që zoti shtëpis i mbetet që ta majë banën kryesore, unë nuk jam dakord me atë.